Gjukataj apelit ka rëzuar vendimin e gjukatës e shkallës par e cila dënoj me gjo Ilmi dedën. Vlajnë e kuran dedës, njeri nga 4 viktimat e protesës e 21 janarit. Ilmi deda u padit për shpife nga fato Skea, i njohër si truproja i familjes se kryeministrit Berisha, pas deklarimeve të ti se Skea u ka ofruar para vetëm që të priste për një kafe kryeministrin Berisha. Kjo deklarat është më uar nga Skea, i cili ngriti padit për vlajnë e kuran dedës. Avokati Skea së kërkoj nga gjukata që deda të gjobitet me 2 milion lek, Ndërkohë që në përfundim të gjykimit, gjykata e shkallës së parë dënoi me 1 milion lekë